Rikthehemi sërish në bisedë me deputeten Sara Mila. Çfarë nuk dini për të? Dhe po e nis nga kurioziteti që kam për hobit e tua, për të cilat nuk e folur asnjëherë. Cilat janë pasionet e tua, Sara? Për batut, në fakt, do thoja që pasioni më ushqimi, po ju të gatuaj, se ndryshon. Unë jam ajo që degustoj. Dhe më thënë, mua më pëlqen të degustoj. Jo, po për ti shakave, se pa diskutim që ne jemi mesdhetar, shqiptarët çdo gjë të mirë e asociojnë me ushqimin. Kujt nuk i pëlqen ushqimi? Nuk e bëj shaka kur e them që hyn tek shefet, edhe hyn tek ato kënaqësitë e ditës, nuk e konceptojmë dot asnjë gjë pa pasur një ushqim të mirë. Megjithatë, për sa i përket pasioneve, po për të gatuar nuk gatuan. Gatuaj e detyruar, por nuk gatuaj me shumë qejf. Do më thënë ndryshon. Detyrat e shtëpisë unë në përgjithësi bëj, se jam natyrë që i vë vetes. Kemi ca gjëra akoma për të mësuar, ca teknika nga gjyshet tona. Nuk do të pyes për sekretet. Po unë në përgjithësi jam më shumë ke këto gatimet moderne, ose se shtot i më shojsh, ato nuk qenë gatime moderne, quen thjesht që ti vësh gjërat në një antipas. Nuk quen gatime. Pra që janë gati, por i organizon bukur. Dhe i servir bukur. është pjesë e mjeshtërisë që të bësh një pjatë të bukur. Jo thjesht tjetër shijshme. Por jo vërtet, mua më vjen keq në fakt që ne jemi një brez që po humbim pak nga tradita e nënave dhe më shumë gjysheve tona. Dhe dua ta marr një rast vetëm të vogël për të përshëndetur në fakt shumë gjyshet e Elbasanit, të cilat vinë në zyrën time, Bruna, specifikisht për të më sjellë ndonjë gjë të mirë për të ngrënë. Sa të mira! Tani, ose ju duken pak buçko dhe thonë kjo ka ndezë gjithë ditën këtu edhe s'ka ngrënë gjë. Ose është shenjë dashamirësie dhe për kujdesje, sepse më shohin edhe që jam vajzë e re, ndoshta edhe pak larg asaj vëmendjes së prindërve, sepse pa diskutim politika ta jep të, duhet ta mbash me këmbët e me shpatullat e tua, por që sinqerisht ka qenë shumë e shpesh që i trokasin e derë më sjellin një pjatë nga çfarë gatojnë vetë. Sa me fat që je. Dhe dua shumë të falenderoj dhe është një nga gjestet për cilat unë jam më krenare që ndodh, sepse kjo lidhje midis politikës dhe të vërtetës është në fakt çfarë kam dashur gjithmonë të jetë. Kush e ka përgatitur këtë byrek? Ja, një byrek është specifikisht një. Është Marinela, ajo që e ka përgatitur, është një nuse shumë e mirë Elbasani. Dhe gjithë fushatën më kishte thënë, Sara, duhet që ta provosh brekun tim. I thash, Marinela, njerëzit mua po më sagatojnë në internet duke më thënë hiq sa kilogram. Ti më thua mua tani byrek, derisa e solli vetë nuk më pyeti fare. Dhe ti e shijove dhe i ke kërkuar sërish kam përshtypjen. E ndam bashkë me grupin, po e di çfarë është një gjë interesante që edhe shumë kolegë në parlament i ndjekin postimet edhe fill pas të postimi, s'na sollen çik byrek. Unë nuk e di, unë jam bërë se shpërndar se ushqimi në parlament, nuk do më pranojnë më ata. Por kjo është edhe një mënyrë shumë e mirë, se ju larguam pak pyetjes, po do i kthehemi sërish pasioneve, një mënyrë shumë e mirë dhe origjinale që ti ke zgjedhur për të promovuar Elbasanin. Si askush nuk e ka bërë më parë, ne kujtohemi për Elbasanin kur është dita e verës. E vërtet. Është kryeqendra e festës, flasim për ballokumet, e kështu me radhë. Por ti e bën në mënyrë të vazhdueshme këtë. Dhe nga regjia do doja që të sillim në vëmendje disa postime e foto të tua të fiqt. Fiqt e peshinit ishin ato që kaluan. Edhe aty tek çështja e fiqve në fakt ka qenë e njëjta gjë, një zotëri nga Peqini, o mi sillte ato fiq, më i binte telefoni gjithkohës, ku je se do të sill fiq ti provosh. Ideja është e tillë, sinqerisht mendoj që Elbasani është shumë i pazbuluar. Është i pazbuluar, pra e sheh që është një qark i pazbuluar, sepse e bën këtë ftesë vazhdimisht me gështenjat, me fushat me livando, në gramsh, po. Kjo është e vërtet. Mendoj pjesërisht vjen për faktin se Elbasani është strategjikisht është në mesin e Shqipërisë dhe është si një urë lidhëse midis qyteteve. Pra ti kalon Elbasan dhe shkon në Korçë në fundjavë, apo në Përmet, apo në Berat, Shëncika. Pra ti bën një trajektore që kalon në Elbasan, por nuk qëndron në Elbasan. Nuk ndalon. Pjesërisht kjo vjen për këtë fakt, sepse gjithmonë që në kohë dhe hershme të historisë, rruga Ignatia ka qenë një pikalimi, ka qenë një kryqëzim. Dhe atë ndjesë Elbasani e ka pasur gjithmonë, ndoshta edhe duke qenë kaq pranë kryeqytetit, ndodh një tjetër disfavor që kush vjen dhe sheh kryeqytetin, ka më shumë dëshirë turisti që të mund të shohë një zonë malore apo detin, dhe i duket se një vend 25 minuta larg Tiranës nuk do t'i ofronte ndonjë gjë tjetër kush e di se çfarë krahasimisht me kryeqytetin. Por nuk është kështu në fakt.
qarku i ofron të gjitha, i ofron dhe këto zonat malore që unë thash, ofron lumin, ofron liqenet e Belshit, ofron gjithë shka. Fushat mrekullueshme Dumres ka një prodhimtari të jashtëzakonshme dhe një detaj për cilën unë jam shumë krenare që Elbasani e ka dhe që edhe kjo në fakt është shumë jo i komentuar, është zanaçint e vjetër të Elbasanit. Ne kemi një kapital njerëzor të jashtëzakonshëm të zotrinj dhe zonjash, orndreqës, këta riparues klasit të çantave. Sepse kur ti thua riparon çantën, e mendon se një detaj shumë vogël si një punë përditshme të thjeshtë. Por një zonjë në Belsh, 63 vjeç, riparon të çanta brande ndërkombëtare në fakt. Është fantastike, ne duhet ta takojmë patjetër. Do t'ju asjell në emision këta. Me kënaqësinë më të madhe, e mirëpresim. Dhe zanaçin të cilët në privaten e vet dhe në atë që bëjnë ata janë shumë të lumtur. Po mua më vjen shumë keq që nuk i kanë projektorët e vëmendjes, sepse në fakt duke mos e pasur, na humbë dhe si tradit. Dhe nuk po trashëgohet në fakt, shumë pak po trashëgohen. Por ti e ke gjetur atë dritaren tënde që ta hedhësh vëmendjen aty dhe kjo është një ftesë për të gjithë që të shkojnë në qytetin e Elbasanit se ka kaq shumë, jo vetëm nga bukuritë natyrore, por edhe për të takuar e kështu ballë për ballë zanaçin që duket sikur një pjesë e tyre janë dhe brezi i fundit që ne do të kemi mundësinë të takojmë sepse nuk po trashëgohen. Sepse duke mos qenë në trend, të rinjt nuk i referohen shumë për të vazhduar. Kthehemi te hobit e tua? Të lexuarit? Dikur kam qenë lexuese shumë e mirë. Nuk jam shumë krenare sot që puna, angazhimi dhe ndoshta dhe lodhja dhe mbi ngarkesa e ditës nuk më lejon shumë kohë të lirë. E kam konvertuar tek podcastet. Më duket sikur ja bëj pak qefin vetes duke thënë që nuk po i lexoj, po i dëgjoj. Nga lexuese e mirë kam filluar të bëhem dëgjuese e mirë. Por një farë periudhe kam qenë dhe një shkruese e mirë. Në fakt është një nga pasionet e mia më të mëdha të shkruaj. Zakonisht në kohra krizash, do të thoja në sensin kur mund t'jem pak më mërzitur apo kur mund t'jem pak më mbyllur me botën, atëherë dhe frymëzimi është më i madh për të shkruar dhe për t'i hedhur në letër ato që dua të them. Nuk e përjashtoj që ndoshta një ditë do kisha shumë dëshirë që të publikoja diçka timen. Mund të ishte ose jo pjesë e politikës, pra nuk e di nëse do t'ishte tek aktualiteti apo do t'ishte një gjë krejt tjetër që t'i prezantoj Sarën në një tjetër dimension, se unë ca poezi shkruaj, edhe ca proza, pra edhe kjo ka hyrë gjithmonë tek pasionet e mia të mëdha. Nuk jam njëri, amerikanët e thënë bukur, nuk jam njëri shumë fan, që do të thotë unë kam qenë gjithmonë një vajzë strukturuar, një nxënëse e mirë, jo rebele, e kam dëgjuar mami dhe babin shumë, kështu që dhe pasionet e mia vinë një linjë me këtë. Nuk jam njëri shumë eksperimentues dhe aventurier. Nuk jam krenare që nuk hyn sportit e pasionet e mia, ndryshe sot dua të veproj me vajzën time. Mendoj që edhe qasja ndaj brezit, ne kemi qenë një brez mbas viteve 90, po kemi qenë një brez që prindrit na kanë mësuar mos këtu, mos atje, mos vrapo se bëhesh me djerës. Duke prerë hovin edhe të disa pasioneve. Pra prindrit kanë qenë më të prirur për të na mbajtur lidhur, sesa në fakt për të na çuar drejt edhe sporteve, edhe drejt këtyre aktiviteteve fizike. Eksperimenteve të ndryshme për të gjetur veten dhe për të kuptuar se çfarë realisht ndoshta pëlqen. Krejt ndryshe është sot, unë prindëroj krejt ndryshe sot, jam e bindur gjithë nënat e brezit tim. Unë e lë vajzën shumë të lirë, të eksperimentoj, të bëhet pis, të shkojë edhe nëse do të futet plush tek ato pelgjet e ujit, plush tek ato pelgjet e ujit, le të bëhet me balt, e lejoj të jetë më e lirë, t'i përqafoj të gjithë kafshët që shen rrugë, të jetë e kujdesshme ndaj natyrës. Pra disa indice që mendoj kanë munguar kur prindërit na kanë prindëruar ne. Ime më tani do thotë, po, se keq ju kemi rritur neve juve. Po në fakt da ju bët kaqë dhe jeni kaq të mirë. Kjo është shprehja që pason. Po duket se të pëlqen pak të eksperimentosh edhe me dukjen. Shiko, nuk ka qenë asnjëherë tek prioritetet e mia. Pamja ose unë fakt modeli flokëve, kur kam qenë më vogël, kam qenë më tip djali, në sensin edhe të marrurit me veten time. Megjithatë, gjatë kohës bruna se njeriu patjetër evolon, patjetër lexon, e informohet dhe vetëdijsohet, dhe unë fakt dua që të gjitha vajzat ta shohin kështu, të qenurit mirë me veten, edhe
ta marrësh vetëm pak me të mira, është në fakt një ushtrim shumë i mirë vetbesimi. Edhe e kam kuptuar dhe ja kam ndjerë lezetin kësaj që edhe nuk e di, fillimisht do shta duke i humbur disa kilogram, ose pastaj duke bërë një prerje të vogël të flokëve, apo duke u munduar që të vësh një buskuq pak më të theksuar. Të gjitha këto detaje që se cila nga ne rend dhe i gjen vetë se kush është më e përshtatshme, ndikojnë në fakt drejt për drejt në atë mirëqenien tënde personale dhe në atë çfarë ti reflekton tek të tjerët. Respekti ndaj vetes është shumë i rëndësishëm. Unë nuk kam qenë nxënësja më e mirë e kësaj shkolle, por kam mësuar nga çfarë shoh e nga çfarë dëgjoj dhe përpiqem të ndjek një ritëm që të jetë i përshtatshëm për mua. Kjo është e gjitha. Kisha kaq shumë pyetje për të bërë, por jemi në minutat e fundit. E fundit pyetje që do të drejtoj është, nëse do të kishe 24 orë vetëm për vete, çfarë do të bëje? Në këtë pikë që jam, dhe me këtë ngarkesën që jam, do doja thjesht të zhdukesha diku pa praninë e telefonit, sepse e gjithë ngarkesa çlirohet pikërisht aty, dhe do doja vetëm të reflektoja me veten time dhe të ndalja një moment dhe të merrja frym. Sepse realisht për momentin nuk po arri që të qetësohem pak dhe të marr frym qetë dhe letë për veten time. Por e di që kjo nuk do ndodhi se e di kush është e bukura për ta mbyllur. Edhe nëse do e kisha unë këtë, edhe nëse do ta arrija, nuk do më pëlqente, se do doja të bëja diçka. Se nuk jam ai njeriu që rri edhe pa energji aty. E pati një moment në jetë që mund të rije dhe the dua të kthehet më një herë në punë, kështu që atë do të kërkoje sërish. 24 orë i ke shumë, po një 12 orësh mirë do më bëhet ma jepje. Unë ta jap me kënaqësinë më të madhe, po ke detyrime të mëdha tani. Hera e fundit që ke udhëtuar? Ka qenë gjatë verës, në fakt. Gjatë verës, me familjen? Muaj gusht, kemi qenë në Shqipëri, nuk kemi lëvizur larg. Kemi bërë një kështu udhëtim pothuajse në të gjithë jugun e vendit. Na pëlqen të udhëtojmë, por e kemi pak më të limituar tashmë edhe për pjesës time, po shohim kudo ku gjejmë hapësira, sidomos për vajzën. Sepse e lidha këtë pyetje të gjithëve, kur duam të marrim pak kohë për veten, ajo që ne dëshirojmë dhe ndërojmë është të bëjmë një udhëtim. Sa do pak ditë apo sa do i shkurtër të jetë ai. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit shumë që u ndale në Living Day, një bisedë shumë e këndshme. Faleminderit shumë, Bruna, unë ndjeva si në shtëpi. Jam e lumtur për këtë. Shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi në pjesën e tretë.